Friedrich Nietzsche, er dicho, jung wie pest mit dicho luftone. Me këtë virus që ndodhet jashtë, ne në Itali mbi një muaj e tësan që luftojmë, ama luftarët e vërtet në kemi vetëm ne. Gruzat e bardha, luftarët e vërtet sot kemi të reguar që në ju, me ndërgjësimin tuaj. Ju luftarët e heshtur që rrinë në shtëpi, që na jepni mundësi ne të kurojmë ata që sot janë të prekur nga koronavirus dhe nuk rrisni numrin e të prekurve. Vërtet falendet nga zema për secilin nga ju, ama sot kam një mesazh. Sot nuk duhet të lini vetëm virusin e arterës tuaj, sot duhet të lini edhe frikën. Unë dua që secili nga ju të ketë shpresë, forcë, se do t'ja dalim. Jam e bindur që do t'ja dalim, kështu bashkë, do luftojmë këtë armik dhe do mundohemi që sa më pak jetë sakrifikohen. Ju lutem, kini shpresë dhe forcë, mposhni frikën, së bashku, do t'ja dalim. Le t'i japim kohë buzave të bardha, të kurojnë ata pacientë që sot ka nevojë, jo vetëm për një kravatë. Ka nevojë për kura specifike, ka nevojë për kohë për të lënë atë strukturë spitalore. Le mos murin të tjerë. Ju lutem, qëndroni në shtëpi me optimizëm, shpresë dhe forcë. Së bashku do ja dalim.